Shfaqja e parë është momenti më i vështirë i një skenë dhe më i bukur. Në skenë është që unë mbaj mend dhe një nga momentet më cikletshme në skenë, që mos them më i vështirë sepse unë dashuroj daljen në skenë, e dashuroj dal me një rol në skenë. Është te Tregtari i Venedikut në Korçë, regjia e Qendrimit Rianit. Unë kisha personazhin e Basanit dhe isha diku te shfaqja shkonte një orë, dy orë pa çerek, një orë 45. Mua më ka dalë gjatë nga unë në fillim shfaqjes dhe e kam bajt gjithë kohës këtë gjakun dhe nuk shkoja dot në banjo etj etj. E kam bajt vetëm një moment që mund të shkoja, ishte vetëm për ta pastruar çik. E mbaja gjithmonë me të thithur, si e thonë në gjithë. Edhe shumë momenti si kletëshëm, po shpresoj të dukë si detaj personajit edhe jo. Po pse ndodhi kjo, se është edhe e frikshme ato momente, se pësua të qarë kam? Jo, nuk unë kam që ishte një ko... Jo, nuk ishte qështë e emocion, e një ko viroze. Isha pak me grip, ndoshta nga tensionin tepër të kapilarit të gjakut, ndoshta mund të jenë dëmtuar e tjere tjere, dhe pati një problem skenik. Po kur harron tekstin, çfarë bën? Jo, nuk e harroj. Asnjëherë nuk e ke harruar tekstin? Jo, deri tani jo, shqyr moshën e kemi të re. Okej, se edhe unë moshën e re them se e kam, po për të harruar. Ka momente blackouti, por që kapen shpejt, besoj. Tekstin jo, nuk e harroj, po që ti bënaj shumë prova, ti merresh shumë me rolin, me karakterin, sa që ti mund devijosh pa fund edhe mund ta bësh personazhin tënd që të duket teksti jo, të duket sikur është edhe teksti i personazhit që ke.